Titujt kryesor të gazetës 77 News e përditshme informative, botues partia Lëvizja Shqipëria e Re, e hënë 11/9/2013. Me shtetet e bashkuarat e Amerikës, çdo shqiptar është më i sigurt. Me shtetet e bashkuarat e Amerikës, e gjithë bota është më e sigurt. Mendimi pozitiv, misioni im në jetë. Në faqen 2 në rubrikën aktualitet, me shtetet e bashkuarat e Amerikës, çdo shqiptar është më i sigurt. Me shtetet e bashkuarat e Amerikës, e gjithë bota është më e sigurt. Në faqen 3 në rubrikën një moment me pak koment, mbam motër kur të bie. A, tmer, ika. Konkursi 77 News Report, shpallëtuesit. Në faqen 4 në rubrikën drejtësi dhe solidaritet, Toçi, i kthyer nga emigracioni, ndihemi vetmuar në vendin tim. Në faqen 5 në rubrikën drejtësi dhe zhvillim, Dedaj, përfaqësohemi me cilësi, korrektësi dhe shpejtësi. Buxhetet e ministrive, rekomandohet kursimi i fondeve. Në faqen 6 në rubrikën kuriozitete, pija e mrekullis që vdes qelizat e shumë sëmundjeve. Stacione turbinash me erë në det të hapur. Në faqen 7 në rubrikën Turqia, Erdogan, njerëzimi ka nevoj për paqe, tika, do të furnizoj me uj indianët e Amerikës. Në faqen 8 në rubrikën 77 energji, 77 energji supermarket, ofertat nga 31 tetor deri në 15/9/2013. Ishin këta titujt kryesor të gazetës 77 News.